Partizani është në kërkim të fitores së tretë radhazi për të pasur kështu një nga nisjet më spektakolare të viteve të fundit në Abissnet Superiore, ndërsa Bylisi është një skuadër jo lehtësisht e kalueshme në vitet e fundit I është ndërruar në mak të kuqve. Çojm këtu një top të mirë, pozicioni është I rregullt. Skuka futet në zonë Skuka, një përjetë për tjerën e ka shmangur, shkon shumë në fundore. Giuliano Skuka. Hadrojn. Vjen krosimi I Hadrojt. Da Silva e ul për Carën, Cara! Ky devimi topit ndalet nga portieri Haremi. Ky pasim mjaft I mirë për Skukën. Marja gjithashtu mjaft e mirë. Skuka në zonë. Kërkon transfer me djathtë Skuka. Është rrësuar, nuk ka asgjë thotë gjyqtari. Loja që duhet të vazhdojë sepse Lorat ka topin dhe e ka nxjerr jashtë. Është Da Silva aty dhe rrapa I pak më mbrapa. Është skem kjo Da Silva për Skukën. Topi mbetet aty. Skuka! Giuliano Skuka! Gjithnjai heroi skuadrës së Partizanit. Kalon avantazh Demat. Ky është I gol me tru. Skema fantastike e Partizanit që realizohet në këtë mënyrë nga dyshja Da Silva Skuka. Thret edhe një skem. Vjen topi, shtunë e parë, për pak sa nuk shkonë rjetë ajë top. Kërcënon Bylisi. Damçevski, vjen kjo goditje ti nga largë. Recepi I thot jo. Del topi për Muratajnë. Vjen krosimi, goditja me kokë, pran golit. Da Silva, qëfar ka humbur skuadra e Partizanit. Bitri nuk arritu të mbaj, Qardaku, futet në zonë, Qardaku e nxjerr me djathtën, goditja e ti! Qfar ka humbur? Skuadra e Bylisit, pran golit, Qardaku! Në vizje mjaft e zgjuar, mirë ndërhyrja e Hadrojt, vjen krosimi Qardaku, në shtyllën e dytë! Rrezikshëm, Kaçori nuk e ka mbritur topin. Dhe përfundon këtu, fiton Partizani, 0-1 në Balçë, një transfer shumë të vështirë. Mister fitoria tretë radhazi në tre ndeshje, diçka që nuk ndodhte prej vitesh te skuadra e Partizanit. Sono sicuramente contento per I 9 punti, però oggi abbiamo fatto una pessima partita. Non mi è piaciuto niente. Jam shumë I kënaqur me 9 pikët që kemi marrë në këtë fillim kampionatit, por ditën e sotme bëm një ndeshje jo shumë të mirë, thuajse asgjë nuk më ka pëlqyer. Non mi è piaciuta la partita, non mi è piaciuta la squadra, non abbiamo fatto una partita secondo me buona. Primo tempo abbastanza bene, niente di che, secondo tempo secondo me molto male. Nuk më pëlqeu squadra, në pjesën e parë bëm një ndeshje deri diku të mirë, pastaj në pjesën e dytë bëm një ndeshje jo aq të mirë. Presor një ndeshje jo e mirë në pjesën e parë, në dytën reaguat ashtu siç duhet duke vënë vështirësi Partizanin. Si e komentoni ju këtë humbje? Për atë parë duhet të përgëzoj çunat shumë komplimente se pam Partizanin në sy dhe nuk u duk ajo diferencë e madhe e këtyre ekipeve të mëdha. Me emër, me peshë, si që është Tirana, Partizani, ku luan me këto ekipe, dhe ne këshim shansin sot të luan me Partizanin, dhe duat I përgëzoj qunat se pa në sy, edhe pa në se ky është futboli, kur luan futbol, dhe përpikjesh të luash futbol, të kryosh raste, të japësh maksimum në fushën e lojës, nuk është ai dalim I malë, midis ekipeve të mëdha dhe midis ekipeve të vogla në Thojza, se shikojmë dhe rezultatit që vinë dhe të Kastrioti dje në Kukës, po sot të Ignatias në Laçë, që futbolin në Super League nuk është diferenca shumë e madhe. Ekipet janë aty.